pa dyshim muam duhet t'i shpreh falënderime kryetarit që kërkesës tonë që pas rikthimit në krye të Aleancës për Shqiptarët pas kongresit të mbajtur 2 javë më parë na mbështeti që pikrisht të nisemi pikrisht nga Tetova. Faleminderit kryetar. Nuk mundet të jemi të një nga kryeqendrat shqiptare pra Tetova dhe në një takim si ki sotmi të mos i kujtojmë disa nga momentet e të kaluarës, asesi për të arsyetuar, asesi për të ndjerë keq, sepse asgjë të keq askush nga ne nuk ka bërë, po me gjitha të, na duhet të kthehemi për të ditur dhe t'jemi të sigurt për atë që bëjmë sot dhe eventualisht dhe duhet të bëjmë në të ardhmen. Mua më duhet të kujtoj ditën që e përmendi edhe Vjolca, që para një vit e gjysëm, mbrëmjen kur u numruan votat nga Këshilli Komunal i Tetovës në atë kohë, unë po besoj edhe gjithë ju nuk gjenim asnjë lidhje dhe arsye logjike që partitë të cilat në variantin më të mirë të tyre qëndronin indiferent kur Aleanca për Shqiptarët bënte betejat për qytetarin shqiptar, apo në variantin më të keq edhe na kundërshtonin dhe na mbivotonin, nuk mundja të bëj lidhjen se si mund të ata parti politike të ishin fitues të bindshëm, ndërka që Aleanca për Shqiptarët duhej të ishte e gjujnëzuar. Ishte papranueshme atëherë dhe në vazhdim, por me gjitha të, dita ditës që është jetë edhe posbardhen. Ishte papranueshme për faktin se unë nuk e kisha me të dëgjuar, por isha pjesë marse, në atë kohë edhe si koordinatore i grupit parlamentar, edhe më tepër i involvuar në proceset që ne u thishnim në kuvendë.